kryeministrit të Ramës. Për të mos i lënë fermerët vetëm, duke ju dhënë 8 milion litra naftë pa taksa. Pra falas. Dhe sasia e shpërndarjes së naftës është 4 herë më shumë se sa vitin e shkuar dhe numri fermerëve 2 herë më i madh si përfitues. Ndërkohë që janë shumë fermerë që kanë përfituar nga programet dhe niveli i fondeve të injektuara vetëm nga skema e mbështetjes për tej naftës është rreth 34 milion dollarë. Vazhdojmë me fondet e thitura nga Bashkimi Evropian. Kemi qenë vendi i fundit në jonë, smerim dot 5 lek nga Bashkimi Evropian, se ishim cop-cop. Jemi sot vendi i parë në rajon për kapacitetin për të thitur fonde. Fal asaj zonjës aty, si drejtore e zhbërës, dhe ndërtimit i institucioni që i ka qëndruar pranë fermerëve dhe ka bërë të mundur 500 më shumë, fakt se sa 500 investime të reja në bujqësi. Investime të cilat kanë kaluar shifër 180 milion euro. Dhe që janë të gjitha në teritor dhe u shërbejnë jo vetëm atyre që janë pjesëmarrës do investime, por u shërbejnë të gjithë rrugëve të zhvillimit të këtij sektori. Dhe me programin e ri, ne kemi një tjetër kapacitet financiar në dispozicion prej afro 150 milion eurosh, gjë që do të na bëjë të mundur të mbështesim edhe më shumë akoma për të shtuar pikat e grumbullimit, për të shtuar pikat e agropërpunimit, për të shtuar atë që po diskutonim këtu, kapacitetet frigoriferike në mënyrë që të rrisim vlerën e produkteve. Dhe në mënyrë që vendimarrja për të nxjerrë produktet në treg të jetë një vendimarrje e pavarur nga kushtet, nga pamundësia për t'i mbajtur në frigorifer dhe për t'i nxjerrë në momentin kur duhet dalin me çmimin më të mirë. Dhe e fundit që kam për shifrat është që kjo bujqësia e braktisur, ky fshati i zbrazur ku të gjithë vuajnë për bukën e gojës, siç thon televizorët, në fakt ka eksportuar deri në fund shtatorit 57.9 milion euro, më shumë se sa në të njëjtën periudhë të vitit shkuar. Pra, kjo është në vlerë, por edhe në sasi. Mbi 50.000 tonë më shumë produkte bujqësore të eksportuara në vendet e Bashkimit Evropian dhe më gjërë. Dhe po të hymë pak më në brendi të shifrave, 37.6% të sasis e përbën eksporti i frutave dhe i perimeve. Këto janë shifrat, këto janë faktet, por ndërkohë, këto nuk duan të thonë as pak që ne jemi të kënaqur dhe që bujqësia po lulëzon. Këto duan të thonë vetëm kaq, që ne kemi arritur ta nxjerrim bujqësinë nga gropa, por për ta ngjitur aty ku duhet, na duhet ende një punë shumë e madhe dhe një mbështetje edhe më e madhe për ju, një mbështetje edhe më e madhe për gjithë ata që ja kanë kushtuar tokës jetën dhe punën e tyre.